kam betur pa kohë prej ndërrimit të motmoteve, larg familjes dhe më të dashurve të tyre. 38 femra feste në vitit të ri, do i presin të mbyllura brenda 4 mureve në qendrën korrektuese në Lipjan. Si do qoftë, edhe aty ka fest. Për njërën nga to, kjo është hera e 9 që feste në vitit të ri e pret e mbyllur. Brenda dhomës së saj që ngjan në një dhomë të zakonshëm në gjumi, vetëm diçka mungon, i mungon familja. Mes emocioneve përshkruan atmosferën dhe përgatitjen që të burgosurat këtu bëjnë në nder të festës së vitit të ri. Janë elemente zbukuruese që kanë zgjedhur të mbajnë afër, si duket për t'ju kujtuar sadopak shtëpitë e tyre. Okej, ona po të më thonë që tash është veç fillimi i kësaj pjesës dekorit, për ndryshe na kemi me vazhdu edhe tutje me dekoru edhe pjesën tjetër të ambientit. Po, pa parëse është zëmëcis që është këto, po më nomi me qenë pak ma relaxus. Fillimisht po të më thonë që edhe këto në qendrën korrektuese në Lipjan ekziston një rutinë cilën na duhet me zbatu. Normalisht filloj me aktivitetet tona ditore që i kemë, si puna dhe aktivitetet tjera, ma tje notën e vitit të ri, normal që kemi edhe angazhim e shtesë, për shkak që përgatisim diçka më ekstra, kështu që mirë mbrëmje bëhemi gjithas bashku aty në sallën e rekreacionit që i kemë, atë normalisht që mundohemi me qenë ofrin mora tjetërës, pavarësisht mungesës së njerëzve tonë familjarëve që i kemë. Ajo thot se kujdesen që të duken me bukur këtë natë. 9 vite, pa normal, është familja është e para që të mungam, atë janë edhe njerës tjerë për rrët. Edhe na kemi mundësi kësha me pas vizita me familjarë, kemi mundësi me kontaktu në kohë po mëna i pak u thvizume me familjarë tonë. Po, normal, edhe kjo është një prej atyne që na veç e bojmë. Muzika dhe qefi në këtë qendër ka nisur disa orë para mesnatës, atëherë kur kalendari vjetrohet edhe për një vetë. Edhe burgosura A.K. thotë se tashmë kanë filluar të përgatiten dhe tashmë mbizotron një festë. Që të përgatiti këna po, këna bli ushqimi me hangër, këna planifiku me qitë baklova të nuk e di, një anë në po, edhe zbukurimi më oksenë, që a shkojmë për vitri. Kanë bo këtë qikë, atë këtë përbradit, të shojtët këto kretë, këtë mahtë që shkojnë hënë, ti në kretë. Zëvend drejtoresha në qendrën korrektuese të Lipjanit, Leonora Sahiti, thotë se bashkë me stafin, janë gati që hapsirën e burgu të ambushin me fest, e grave tu mundësohë të realizojnë iniciativat e tyre këtë ditë. I kemi edhe femrat e mitura, ku gjykata ju shqiptan vendem të masës paraburgimit me masë edukative korrektuse, zakonisht edhe denem për burgim për të mitura. Kisha cikë se se cilja kategori e të burgosurave i ka specifikat e veta të trajtimit, prandaj nevojitën edhe angazhim edhe për kushtim maksimal. Në qendrën korrektuese për femra në Lipjan, për momentin janë 38 të përgjësi, ku pe tyre 17 janë të paraburgosura. Ku në mesin e tyre kemi edhe një femër, e cilja është e mitur e paraburgast. Në qendrën korrektuese për femra në Lipjan, në gjdo fest, sidomos edhe për festën e vitit të ri, mundohemi që të gjitha të burgosura femra të krijojnë sa do të pak një ambient sa ma shumë familjar, duke janë mundësuar që të bëhen bashk në salat e rekreacionit, dhe bashkarisht të kenë mundësi të argëtohen sa do pak në mjetë vete. Ajo thotë se dhe kuzhina, këtu deti është lënë në përdorim atyre që do të përgatisin ushqimin e ëmbëlsirat të preferuara, ku së bashku më 38 femra do të presin në një pavion. Megjithatë, si pasaj për herë të parë festën e vitit të ri në burgun e Lipjanit, do të presin 8 femra,
ku më e vjetra që e prat vitin e ri është dënuar më 20 vjet. Po ju lejohet edhe televizori deri në orët e ta shikojnë deri në orët e hershme të mëngjesit. Dhe kanë për këtë ditë, për këtë fest, kanë edhe ushqim të veçantë, ku këtu përgatiten edhe ëmbëlsira të ndryshme të cilat i konsumojnë edhe bashkarisht. Për herë të parë, vitin e ri kanë me prit 8 femna, që janë për herë të parë, tashti që janë pranuar në burg. Ajo që ka qenë më e vjetra, moj me thonë për 20 vite, me ne edhe me 2 janar, ja u mundsojna që të kenë edhe vizita familjare për herë të festës.